E më njësë ka që i bukur të kjojru kështë të bënd të përsëritët shumë shpeshe. Këtë arim në soaj e të bashkëpunëtorve, të kolegve, të miqve, të cilët i kemi rreth e qarkë dhe ndjesisë të cilën ata të krijojnë për të nisur ditën mirë dhe mbarë, kështu që ne kemi bërë një përpjekje të tillë që sot servojmë kaq energji të mirë dhe pozitivitet përmes emisionit tonë të të gjithë ju që po na ndiqni në këto momente. Tashmë veç kemi hyrë në pjesën e dytë të këtij emisioni ku kolegu im Mena tashmë e ka rradhën për të realizuar intervistën e shumë pritur e planifikuar që ditë më parë me Petritin. Petrit, mirë se na ke ardhë. Nështë ata kemi prish pak rutinën e ditës e mëngjesit, por për menën ja ka fletë, besoj. Veç titulli për ditë mbarë e hane, koa mjaft depresive jashtë, ftesën që ma keni bërë me folë për dy tema, ma me menja që këna mja prikë sa jave mare edhe na shkon deri në fundit të dielën, që ka me thonë, falim derit për të mu, kur më propozun, që duhet, kur më thanë, duhet me thirë një musafirë. Edhe ta është kon me thirë në musafirë, si mësumë këtë botë. Ki shumë, së përde i kërë, bro. Më thanë, jo, më sugjerej që një thirë ndë një jurist, ndë një doktor, të shumë, për që kam i pytu në ato, zdi për doktor kur gjo, po. Më ndi më thanë, jo, thirë ndë një... Ti politikan, që se ke thirë me? Po, politikan, po, ta më më puna, për kjo emision se... Kuvendi ka punu dhe të shtu në deri vonë. Nuk është të kuvendi, nuk është cirkus këtu, kjo është institucion serios, pra ndi, me ndoj shakon me thirë, thash, mas mi të thash, ta frazikon që është ilamista me turizmit, edhe atër kom që me pyte. Voilà. Voilà, donkë, njëhës, Petrit, ti je shumë i mirë i turizmit, një, e di për kulturë dhe histori tonë, dë, këtë që ashkon me turizm, si do mos ajo është, a edhe i gastronomisë. Por të të njojnë edhe si një ndër pionerët e rokerve të parë, dviteve të arta të dheta, ku kini fillu me grupin Gjurmet, që kini kryu bashkë me Migjenë, e tjerë tash mësti njehi, edhe të njohin pra edhe sa i përket të botës muzikës, sidomës që tash këtë koncertin e fundit që i kishit para 2 vjetëve 3 në Tiranë. Me të pytë, sa i përket turizmit, spari, unë e di, apë në të regon pak kështu me disa fjallë që shki fillu, kur ki fillu, e di që në fillim ki qenë, po mdu këtë turist Kosova ka qenë, se i dërgëshin ata autobusat e dhune, sa isha në Dubrovnik në atë kohë, këtu punu në turizm, edhe turist Kosova i dërgëshin edhe autobusat atje. Po, së të them, e kem pas një periud viteve të dheta, kur kom fillu, në sen vite 79 me bendin e parë, para gjurë me autostop, të cilën e patëm themelu me shokt, me Tomorin, Rifatin dhe Gazmendin. Pas taj, periuda e turist Kosovëse vjen në vitet 1990, une kisha fat në atë kohë me hinë punë në turist Kosovë, ka qenë njena prej agjesone turistike, mund të them lirë, ishtë njena prej 3-4 matë fortave në atë federatën Jugoslave. Drejtori Vitër Shiroka i ndjeri ka qenë një drejtor, një personalitet jashtë zakonshëm, i turisti i ka ditë në sens. Edhe ne në atë kohë kena shita aranjmanet të ndryshme, do të në kena qarkullu në barë botë, kena pas aranjmanet për Austri, për Itali, për Kubë, do të skimet, aranjmanet e verës. Turist Kosova ka pas në dispozicion 15 autobuzat, setrat, do të ne kena 15, ne në konat e cilat kena punë Balkan të partë. 11 vetura rentakar Golf, modelit matreja në atë kohë, këna shita aranjmanet dhe në konë organizatë, unë e kumë gjithë vetën aty, jashtë da kone shumë se pëlqen, kom një tradit familjare me që se nga rjedhim unë edhe të dy prit një kom nga Gjakova e kena një loj patriotizmi në familje besa edhe traditën muzikore kena me gjenata të e njefë ndjerë në vlaun tim në amikun i cili ka kënu në për në parë Goza Kaçaniku pasta i djali mjetë me piano pasta i kena familjare shu që punësimi jem në Turist Kosovë më kanë dimu me gjithë vetën me thonë edhe ka qenë për mu jashtë da kone shatë në qender zyra që wow, adhe në kisha shumë fatë. Se turist Kosova ka pasë, përdhëm, autobusat, se une njëjtë në kohë, pi vitit 84, kam qenë Dubrovnik, në plasë të Dubrovniku të punesha, edhe ata përveç autobusave të tëne që i kishë në te këshin gati 16 autobusa, mërshin edhe tjera, edhe kanë qenë përgjët dy të turist Kosova, së më kujtonë tash emnat mirë, po të vëvëzitësve, mi përdi që kanë qenë aty, pra kanë qenë mjaftë... Po, na kena pas lidhjen për Cire, do të gjdoj ditë pas taj për Stambol, dhe lidhjen e kena pas për, do të destinacionet e rajonit. Edhe pas taj, që ka ndodhe, hinën masat e dhunshme, u prish situatë,
ata, andaj kënde dhe pas taj une u transferua në mbretërinë e bashkuar në Londër, prej vitit 95 dhe në vitin 2003 në shtator, kur pas taj gjithashtu ktheva me dëshime familjen time në Kosovë, të marë parasysh se e kum pasi që ka është jeta jashtë në përendim, e di vlerat e rajonit, e di sa ka potencial Kosova dhe kjo rajon kjo jemi, edhe mund të them lirisht, sidomet për gjëratat e rejat, din se na jena me fat që jetojmë kitë rajon, se është klima atil, është resurset natyrore cilat jo njerëzë kënisht të pasuna, pas taj ofëri ke levizjen që mund është shumë detan për këtu i të me shku, potencialin bujqësi, potencialin turizm, kështu që unë me dëshimë këtu ju, se disha që vetëm faktori njeri mundet me qenë problem, se për potencial ka dhe pas taj jumë këtu edhe jumë kyqë për sëri në turizm. Ashtu, nuk është nuk një këtanë veshmi pas bagajin, vim e ditë dhe ku me lonë bagajin. Mund them lirisht që unë që aty në vitin 2004 kom qenë prej të parve, kur kom fillu me promovu incoming, si tojmë na në gjuhën anglede, do të atraksionit turistike se qka ka Kosova. Në atë kohë shumë vetëm të gjinë, po qka kena na, dhe në s'kena kur gjo. Do të mungesin jo huris, mungesa e kuriositetit për me ditë mas pari për, do të kushemine, historia jonë që është jashtë zakonisht ka qene fabrikume për tjerëve, do të na kena obligim për me e hek atë velon, atë plugnin për historisë, ato që fabriku dhe mi ju tregu se në sensë kush jemi. Për atë e unë jam shumë aktive edhe marë pjesë në panelit të ndryshme, prej kompanisë parë, kur kom punu deri me tash, do të kohë në fundit me Erturin, cilë obo pjesë e vastit edhe aptusit, shë që globalisht qëllimi jem edhe puna jeme me pasion të cilë nevoj, është promovimi i vlerave edhe turizmit edhe gastronomisë, si these, kure përmene gastronomim, shkoj mendja të nana se... Edhe qëllimi i udhëtimit, vetë mësafirët, kur të nisën, nisën për me njëftu edhe për me pa kultura të reja, këtë mund kujtohet qysh edhe viteve 70-a. Kanë qenë, po nuk kanë qenë ato grupet organizume qashtë, kanë qenë vetëm disa që atlasin, ne i qëjshim këto turet që ku fleshin në hotel Grand atëherë dhe në hotel Dugagjini tash në Pej, edhe në këtët mirë po ka pas shumë musafir që vishin me kere të kalur, kanë qenë atraktive, vishin ka rruga qakorit grupet asëj, kanë qenë pra, kanë qenë shumë e rëndësi mi ju të regu mu, aty pak më ka bo që qash me qash lethi e kom pranu punen me tashune risha punen isha në Dubrovnik, mirë po që ajo bashkë ty ju të regu turistave që ajo më ka bo. Tash më këtheve filmin, ves të t'inkuadrojmë këta, unë e pushimet verore, do të kërë kom qenë dhe në vitin e tretë gjimnasë, kërë kom fillu me muzikë, i kom kalu në Gjakovë. Si e kom kry shkollën këtu në Prishtinë, me një ditë në të nesërë me një valizë, në anama bëjke gati, edhe unë e kom shku në Gjakovë, tre mujë ditë i kom kalu. Unë shumë mirë tash ma kujtove, kur kalëshin turistat, si do mësë ka pas shumë francesë që vishin me Renault, kalëshin andene do të ka Gjakovëri, unë ashtin ka Gjakova, edhe unë kom pas një hobi në atë kohë, mbledhjen e tërme do të shkrepsave, qibritave, pas taj të kolave, të metalit ose ato do të numizmatikën, pas taj edhe këto pullat postale. E kur kaleshin turizat, unë ashtin aty të hoteli Pashtrikut, dhe unë e kom pasën su në atë kohë gjuhën gjermane, franceze, italiane edhe angleze mi u kërku që, të lutëm nëse këndin do një qibrit, avete fiamiferi per koleksione, per vahur. Edhe më ndikë kom pas një koleksion. Edhe gjithmon i përcjel që ata se isha më pëlqeke se ishte një periud kur na këna kalu në përsida edhe do gjenerate e jona ka qenë e tilë që jena mundu mi të regu se ku shemi na shqiptas, sa vlejmë. Kër këna kalu në përperiduja, jashtë dhe kërë një shtrana, dhe të ka qenë një pasion mrena, i sila besoj që ka shku me tradit edhe familjare për me promovu venit. Kështë që ajo këna pas naturit të cilën kanë kalu në për Kosovë. Jo, ajo qësh, jo. Mu më kujtojtë se edhe vetë këm qenë me disa grupa që këshim i qëshim na tura e manastireve, që kërë në për Malzi, në për Kosovë, Macedoni edhe u këtheshin, fleshin që thash dy dit. Mirë po, në atë kohë, edhin që s'ka qenë të dihume, asë që ka mujë dhe po mundu, ka qenë më shku në Shqipëri me grupa. Tash, jo ndru situata. Tash turistat kur vinë, që ju prezentoj ka herë dhune turizmin këtu, përgjeth
e ndërlidhi që nuk mjafton vetëm Kosova, po krejt këto viset shqiptare mundesh mi lidh në disatura, për shembull ti edin kanadest kur vinë ata vinë për dy javë, nuk vinë kur për një javë në për Kosovë, kështu që ti ke dy javë, po, me Kosovë edhe po lidhemi edhe me Shqipëri. Qysh është bashkëpunimi që thash për shembull ju me Shqipërinë, me agjencitë atje, me turizmin atje, se kur ndërlidhet është shumë më lehtë me... Po, domosdo, do të edhe vetë prezentimin në panajrët, une deri me tani kom qenë, kom marë pjesë pesën në panajrën e turizmit, që është më madhja në botë në Londër, pastaj në Berlin 4 herë, kom qenë një apunin në Tokio 2 herë, kom qenë në Seoul, në Korenë e Jugut, gjithashtu edhe në Kelë. Do të promovimi nuk i takon, pikë së pari i takon Kosovës, traditës, vlerave tona, kush jemi ne, cilat une i faktoj me dokumenti, të regoj se kjo, edhe besom që mesin deri diku të abitun, se nuk kanë informacione, se edini në mediat e jashtme është bad news, good news, adin, nuk din, pastaj që tha që kanë fabriku shumë tjera, na kanë marrë neve. Good news. Exact. E kështë që pranovoj edhe rajonin, se ata kur vim prej veneve do të tas Atlantiko, se destinacionet e të larkta, ata nuk vim për, se Kosova për 3 dit kryhet, mund është edhe ma gjatë, për 3 dit e ki turat cilat realizone, adin. Një of dit i kom pas, bekt, kom kujtu, është ka dumi që, mirë po mbrike, njerë, mbrinë, jo, mbrinë, e vonë. Kishim sende këtu shumë interesante edhe ato me... Nësë një programi cili mrena ditë ka 2-3 ore atraksion, pasta e ka një periud kur relakson, edhe ti. Do tëtë promovimi është kryesisht i rajonit, Kosovës edhe rajonit, gjithashtu zbashku me Shqipnin, na jena ta shumë atë fort, se kur promovohës edhe Shqipria o ka promovohë me të madhe në mediumet e huja, plus operator turistik botënor e kam pikësilim Shqipnin, a Kosova na jena këtu, do tëtë nuk mundë, se Kosova është zemra e Balkanit, nuk mundë marë pa e te i kalu, edhe nëse ka në programë, që ka operator turistik. Cilu pështilu që ndi kanë me kalu, s'kanë qarë. Unë e thomë, është sikur një mozaik, kryesoria po të mungan, dhe të të pjesë aftyres po të mungan. Parë në Kosovë nuk punësh me di se qka ka atjera, pasta e lidhë, e ki trashëgjën kulturore, e ki atrakcionet turistike, pasta e gastronomia, ki edhe këto të adventurës natyrore. Për me të vërtetu, une po punë e shpesë jem kontakt, ma si mjohin agjensit në për krejt ato republikat i Shqipërisë dhe i dërgojnë mësafirët, edhe Kosovën e përfshin për gjithë kuadrë disa tureve, një avshe, dy avshe dhe ditëshe, edhe për gjithë për Kosovën, ndoshta për munges të informatave, që të i deshta mandi mund të lidhë për një pytje, munges të informatave, e parashikoj një ditë dy, mirë po kur po vine, une ato grupa pijullë heqi kryesisht, kur pijullë të regoj, e pse sporim ma gjatë, e thasha, e kur të ktheheni, shkrujeni, pse sporim ma gjatë, se njëzit nuk pe din, jo në ato do paragjukime që ndodhin, se qëllimi është me pru sa ma shumë këtu, turizmi receptiv, ti edin që është një ndër ma profitabile, ekspert i pastër, pa investu asë një sen. Ata vinë këtu, e blenë, i binë të holat, për ekonomi mirë, punën bujku, punën hoteli, restorani, punën gjithë, ati ju shetë, qka ju shetë, ju shetë pasurin të ndë, aristirizanatin, historin, kulturën, gastronomin, edhe krejtë. Tash, për qatë munges të informatave që deshta më lio, une i di që agjensit turistike ju, tur operatorët këtu, me një pjesë edhe në për panajire edhe jashtë. Mirë po, nuk mundin i vetun me e bo krejtë, da ty duhet ndihma edhe e shtetit, edhe e medjave, asin e për më bo propaganda. Qështë e i knaqën me këto? E po, adesi, pikrisht aty është, na kena pas kohën e fundit disa kontakte dhe kena ngritë që ashtën e sensibilizimit ngritës, do të të vëmendjes tek turizmi. Agjensioni turistike e Kosovë është punëdhënë si nëmër 3 në Kosovë. Punëdhënë si nëmër 3. Paramenonë dhe të impakti tjilë. Nëse merë parasysh teritorin, nëse merë parasysh pika turistike që janë njësë prej Prishtinës, tura zakonisht, e kipa staj Ulpianën, që është histori, jashtë zakonisht, e pasëm, ki Graçanicën, e ki pastaj Prizrenin, e ki Brezovisën,
e ke kullat e Deçanit, pehen e ki pastaj, rrugohet, ty pas këtar Muratit, dhe kjo, Gazimestani, s'është historie jona, nuk është historie atë nëve, s'kam fabriku. Atere të rëgohet, plus tradita jonë në artezanatet, dhe të që kena shumë. Na kena ofër 5 lojtë kostumeve tradicionale. Filigrani Prizreni. Ato edhe gjdo mundi që bojmë na sektori privat investimet në promovimet në katalogjet e ndryshme, ajo fitim, sa dhe që tjetë ndatë në 7 pjesë, do të fiton hoteli, në restoranët cilët ne i dërgojmë aty, pastaj udhërëfisit ose guidat të cilët na i angazhojmë të ndryshëm, varsish për i gjuhës, pastaj dyqanët e artizanateve edhe fiton Kosova të këfundit, se një grup që vjen, mund themë liri se të vete ki përvojnë i tilë, vinë me para gjykime këtu, momentin që kontaktin e pare kom me ta takohëm, për 20 minuta ndrojnë me, ndrojnë për mene ndryshë, so është ajo first impression që thujnë, impresioni parë, na shqiptarët e kena edhe të mesmin, e kena edhe të fundit. Do të tri impresionet jonë cilat biznis lërsohet. So është krejt e gërshetu më është mrena në traditën tonë. Edhe në thëmë, qka do që kime ndi, momentin e pa, qka do që kime pa në Kosovë, prej momentin që e në që delë, nuk është pse unë jo maj miri, ose maj keqi, po është gjdo gjo e gërshetu me në traditën shqiptare. Na jena të lashtë, pas të e hinë temat historike se kush e nana. Shka kena do në civilizimit, personalitetet, sa kena që influen, që është një thesar, që... Ma kja të në përmend me... Si ka qenë, më pa të tregu një një rast, në krizat e Franca, që si ka qenë puna për ma kja të... Po, pikrisht, që na kena traditën e kafës në familje, kështu pëmënoj të gjithë ne, sidomos edhe na. Gjatë 10 viteve sa këmë kalun, këmë jetu në Mbretërinë e Bashkuar, më kanë ndihmu shumë do gjana tjera me mësu atje, edhe me e kompletuat opusin tim edhe shumë elemente gjana të cilat unë e këmë të regu kuriozitet. Këmë qenë menager në Starbucks, do të të në për kompanin Costa Coffee edhe Starbucks, do të di kompanijat që janë globale për do të se një gjua dhe coffee shop që janë. Edhe pastaj, kur para 5 ditëve mu më lanë, dësë si koordinator i implementimit grupit i 17 operatorve turistik, 17 Amerikan, edhe 6.000 djumeve, matë porta botnore, erdëm këtu në Kosovë 4 ditë me qëndru, pastaj në Shqipëri dhe Macedoni, edhe në kom qenë koordinator dhe ta në kom prej fillimit dhe fund e kom implementu ata, para 5 ditëve. Para 5 ditëve, po. Edhe tash ishin grupet e cilit na e patëm organizu me shku do të të munda. Një grup me një aktivitet tjetër, bandin brami ju takojshim. Ka qenë 6 muj pun e palos me natë e dit. Ma shumë e kom bo për Kosovën, se sa që kom pas do një përfitim absolutisht heq në atë aspektin financiar. Por mandeqka ka ndodhë, unë e një shumë vetën krenar, se i kisha gazetarë të minë vetur, do të të ishin 2-6 me tullse, kombi që kanë shku, 1-8 tullse me bagash, edhe unë e gazetarë të cilët në makinë time edhe na bëshim në Kosovë. I kisha gazetarë të National Geographic, Wanderlust, Osajn Magazin, Yahoo Travel edhe dy organizatat tjera. Edhe unë e tu vëziti, ka zesha kushena na, do të të kjo personalitet, se unë esha me pasion, me treguz, me hekat velo, që të historike. Gjatë rrugë timit, ta shherë vike një në herë tike, ta shë i kalëzëshën ata, a bënë me ardhën me ty edhe, ta në konën vetur. Edhe ishte kjo Gjoana Piazza, ishte gazetarja Yahoo Travel italiane, që e lindu në Amerikë. Edhe ajo ishte mbrau, pa ati edhe shkujke laptop, një pëhemë shumë energjike, edhe mëna, kur erte pjesa e rinis, e jetës, e kulturës, e kafes, e kretë, i të regoha që makjatot më të mira në botja në Kosovë, edhe pëthom, by the way, edhe në Kosovë ajo ma bon, po qysha, se jo në Itali. Edhe në shumë kënë të vëzite, këmë këtë krytë, se edhe të regonë aty një au trave dhe keni ullë, edhe ka këshirë me mbrolla, edhe ju më këtë i thonë, qysh, thash, se na shqiptarët jena popull kreativ, thash, na kemi afrë 500 lojt kostumeve tradicionale. Thash, të na, makijatot, ose espresso, se është baza atyllë, në gjdo hotel e ki top, restorane e ki top. Qak edhe pompat benzines e ki top, që nuk këndohë, ti ki uftu shumë, që du në këmë uftu, neve na mungan. Edhe ajo ka shkut atë artikull, qëli pas një 6 muje kërë ka shkut, mu ma kanë postur në Facebook,
edhe ndërkombëtarët, edhe tujt, kështë ka ka shkujt, edhe ajo ka vo bom. Edhe jam krenar për një gjatë tjilë, po ne zgëzesha me thonë që makjatë është njona se na kena dhe tjera, se edhe pisa është shqiptare, po kujtë mi thonë atëme, se edhe italiantëm kanë thonë atë. Edhe jam krenar, e kom thonë, nuk është vetëm kjo makjatë, është një eleme, na kena shumë sene me të regu që neve na identifikojnë. Kjo ka hi edhe në Kfes, që akë në Francë, më ka të rëgu edhe ishë ambasadori Zotri Kulashe, që e ka në shti në Kfes dhe në Francë, edhe midiumet të ndryshme, kur e potencojnë Kosovën, njëna për atërme është që makjatot më atë mira. Këto më kanë, do të e kanë pranu edhe italianë që e tojë. E kisha shtu ndështa një sendë me rëndësi, që më kanë habit, unë shpesh i organizoj grupat këtë që kanë në Dubrovnik kur të vizitojnë Kosovë, Macedoni, Malzi, në Shqipëri, shkojnë në përmjet me e. Mirë po, qëka është me mira, fraza me mira, anë i kratë që shionë shumë e dojnë shtetin e asine, kur më ka bojnë njena, tha gazmen, tha na, folim për mikpritin tonë, tha veç nga t'juve, shqiptarëve, si në Kosovë, si në Shqipëri, tha na veç mundë muskuqë. E, që kem ka arë mirë, se që ajo është që diçka mungon, kjo nuk preket, po është e mirë. Kjo është njëra dashuri, pra dashuria për turizmin e asinë, hatë folim tash për këtë dashurin tjetër. Për kërën bashkëshorëtën në kërën? Për bashkëshorëtën, po. Më së gjelozën, se po më ki gërën në këshyta. Jo, gjelozën në kërën. A fmit i kom, se s'di, unë i kom qëtë. Jo, me ndova për muzikën. Pra, qyshe, e dim qyshe, dham, ti ke fillu, po më dhe grupi është formuji ti ke fillu me muzikë shumë heret, jeni pi familjes muzikantëve, mirë po, me gjurëmet, edhe si ka shku mandej rjedha, adin, qka mandej, se... Ta shku pëmpyt, për këthej pak ma heret periudën, na i nakon disa një shoqëni shumë e mirë, i nakon qështu energjik, edhe kur për para në dishim në Kors, do të atë viteve si gjimnazista, edhe dishim kërështë dhe këndojshim kënë kështu me gojë. Njoni këndoj këtë tjetëri e imi të ki gitarën, tjetëri basë dhe bëjshim bendin, adhe kjo ka që viteve 78, 77, 78. Pas ta i themelojmë grupin Autostop, dhe thëtë në nga ta shokë, Autostop. Një vjetë gjithë këna qena këtëvë, pas ta i dishka, se mërëm si sëri, dishka një antarë nuk e ashtu, dhe pas ta i u shka përderëm. Edhe mi gjeni neve nga ka po, edhe ideja e ti është me kryu një bend, edhe e takon të omori, të omori mu, edhe mbledhem, edhe thonjë, si që, po dojmë i bo një bend, qëllimi është me bo diçka një muzikë autoktone, diçka që në ndonë, influencia në atë ko ka qenë anglo-saksone, new wave stili në Britaninë e Bashkuar. Ka qenë i freski për ne, për gjëratën tonë, këto grupit... New wave stili, do të dati Talking Heads, Clash, Jam, qëto bendit që jonë, edhe pas taj na umble dhe me fillu me bo repertuari, me bo kongët, më një kena kalu në kongët. Edhe për një kohë të shkurt incizum dy kankët e para, do të të muzikë për disponim të mëndëgjetit dhe ka di që bje shi. Edhe në fillim kena qenë shumë alternativë bendja, dhe nëse mënojshim me qenë edhe, qëllim jonë ka qenë me tërgu në të, mas parin hapsinë në Kosovës, me tërgu një kvalitet, një muzikë që le ne e dojmë, të gjitha ato për të kuptime në cilja kena mi gërshëtu në muzikë, në tekste, pas taj ka qenë kuadrë në Federatë të Sigustave që me tërgu që na aden kena shka. Për na kena marë pjesën në Slovenia, atje ku kena prezentu Kosovën edhe kena këndu Shqipë edhe në atër që na ta të sve kuptojmë tekstet, mi kuptim që jeni shumë alternativë aden. Edhe do të ka qenë ajo krimtaria e jonë e muzikës për me, edhe mandi pjesa e dytë e veprimtarisë ka qenë mi kryu brendin tonë, muzikën tonë, stilin tonë, me të cilën na mendoj që ja kena arrit, të cilën dëshmoj dhe koncerti që në majtëm në Tiranë, si kena prek elementet ma unike të etnosit tonë, do të polifonia, ekipas taj ison, ekipas taj instrumentet cilat i kena konvertu klarinetin në gitare, ose instrumentet trameve në daula. E pas taj ajo është kurorzu me koncertin në Tiranë. Për mund ka qenë fatë që zbashku turizmin edhe muzikën t'i gërshetoj, se saj që mbjenë rasti e promovoj edhe kulturën me tregu si kushena në e, për mund bënë marë. Që e vetë që më rriva me ardhë, që së mriva
diva më ardha si në... E vëna kena premtu Prishtinë, besoj që e realizojmë edhe Prishtinë në koncertin. Dashuria jote, po do me zgjasë minuta. Po, na ku qirë, ty dashuri, tu e zhvi muzika, tjerat me bu më izbulu, na nxen këtu më nxesi. Vishë të një pytje për du me apo Petritit, se me që s'po kemi shumë ko. Petrit, Gjurmet është grupi i famshëm, i pavdekshëm, për mu edhe për shumë gjenërata. E keni vërtetu edhe ju në Tiranë, kur thatë se tri gjenërata me rratë kanë ardhë dhe me shumë pasion i kanë ndje këngë të juve. Dhe me thonë, jënë këngë që nuk përsëriten. Një këngë të tilë nga grupi Gjurmet, a do të kemi rastin me dëgju dhe me po edhe me një? Një këngë tre, po më ndonë. Një këngë tre, po. Natyrave qysh, jo i keni përpunu edhe i keni si. Po, besej që po, nuk e ditë, asha, antarët e bendit jënë të gjithë shka përderë, me gjeni këtu, unë jëmë këtu, Tomori, unë Londër, Bekimi, unë Afrikën i Jugut, Armando, besej që po, kur ka ndodhë Tirana, gjithë gjithë ashtë e mundëm, edhe unë e them se ja kena borgjë edhe audiences edhe gjëratave treja, se pikrisht, se tri gjenerata të neve nga kanë dëgju në koncertit Tiranë, të regon që nga kena prek në emocion, kena prek në thelbin e asoj të cilët është DNA, ADN-a jo, do të elementet tila dhe besoj që për një kohë gjatë kanë mund dëgju këngë. Po, nuk them se jo, besoj që pse jo, gjithë gjatë mund, në ashtë në një faktë të një në tjetër. Për me shku në Prizren me të kohë të drejtë. E, po tash... Për më dëgju në sfond, dhe sartë Halimin të dëgju, të interpretu këngë. Kjo është një këngë të cilën e kena bo verzionin me Halimin, nëse unë e kom vazhdu krijim këtë veprimtarinë muzikore, e du muzikën, e ndi vetën shumë të relaksum kur mbrëmje bojmë me bendin, dhe saj që i këzikëtoj me këngë të Gjurmet, besoj që ajo është emocion një zakonisht, edhe në këtë skenar të cilin unë e kom bo, kom dasht një me apë edhe do të këngës edhe si tekst, me apë një prapavi turistike, me probojimi në Prizrenit edhe dhe të thakështë, që është një kombinimi mirë. Edhe mund të shvizohet edhe turizmi me kulturës bashku për promovimin e vlerave që na kena tash edhe këngë të ndryshëm të cilit po arinë në skenat botënore. Kështë që mundësia të në pafon. Petrit, faleminderit shumë. Faleminderit për te. Menë gjithashtu, faleminderit shumë. Petrit, shpresoj që në njerë tjetër me një intervjistit të sot bona pak me përvoj, se kjo është... Për amë të akome rrugës me grupët e ndryshme edhe në qytete, kështë që... Faleminderit gjithë. Faleminderit për te.